Historia le gjurmë ju vetëm në jetën e një vendi, por ajo le gjurmë edhe në zemrat e popujve. E tillë do mbetet dhe historia e rojë tonë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, që edhe sot, në 613 vjetorin e lindjes dhe 550 vjetorin e bdekjes së tij, vazhdon të tingëllojë freskët. Jonën e tij e përcjellin vitet dhe shekujt, e përcjellin edhe pasardhësit dhe bashkëkombasit e Skënderbeut, që pas vdekjes së tij dhe pushtimit osman morën Aratin dhe rrugën e mërgimit. Kjo të vjen ndërmend tek shikon këto pamje të arbëreshëve, të cilët shekuj më parë hodhën themelet e tyre në jug të Italisë, duke krijuar kolonitë arbëreshe që ekzistojnë edhe sot shumë më tepër në numër, duke ju përcjellë brezave, zakonet, traditën dhe gjunë të parëve, veshjet e zonës dhe gjithçka të trashëguar ndër shekuj. Por mbi të gjitha, ata ushqyen ndër ta dashurinë pa kufi të zemrës së tyre, për rënjët dhe tokën e të parëve. Janë këto pjesësa nga jeta, kultura, gjuha e arbëreshëve, edhe pse shekuj të ndarë, ju ja mësojnë fëmijëve gjuhën e prisit të madh Skënderbeut. Kjo dashuri u pasqyrua dhe në fshatin e vogël arbëresh Shën Sofia de Piero, ku në pranverën e vitit 1994, 12 bashkëza krijuan grupin etnik folkloristik Shqiponjat, grup që nga viti në vit u rrit dhe u bë një bërthamë e rëndësishme për të shpalosur dhe ruajtur kulturën arbëreshe. Sot ky grup numëron 30 pjesëmarrës dhe 7 muzikantë, duke u zhndruar në vitin 2004 në një shoqëri kulturore. Vallet arbëreshe dhe ato të Kosovës, të lidhura me mallin dhe dashurinë për Mëdheun, mbajnë gjallë emrin e të parëve. Shumë pjesëmarrës nga shoqëria Shqiponjat, bashkuar dhe me të tjerë arbëresh nga Kalabria dhe Pulja, këtë herë udhëtojnë drejt vendit të rinjve të tyre, Shqipërisë. Me një rrugë të gjatë dhe plot emocione, ata së pari ndalojnë në portin e Durrësit. Sa shumë emocione mbrenda tyre. Mëtej, takimi miqësardhjes në bashkinë e këtij qyteti. Është kënaqësi tek shikon këtë grup të bukur ku e pranishme është çdo mosh, që shkëlqen me kostumet aq të bukura, të cilat rivinë sot ashtu si dikur, plot stoli dhe tantella, duke rikthyer atë periudhë jo të jetuar, por të përjetuar nga historia. E këto vashësa të bukura, kështu më pëlqen t'i quaj, arbëreshet plotnur, duken sikur na risjellin atë epokë të shkëlqyer gjysmë shekullore, kur kryetrimi i Gjergj Kastrioti Skënderbeu pas një rezistence mbushur plot sfida edhe triumfe, i dha labdi popullit shqiptar, duke e bërë simbol të rezistencës ndaj ordive turke më të egra të kohës. E kuptojnë gjuhën, shumë prej tyre e flasin duke ruajtur dialektin e të parëve, por që edhe sot tingëllon bukur midis nesh.
more. Një nga pjesë marse të këti grupi kaq të dashur, Angela Pone Aquila, ndonë se mban vite mbi supe me zërin e sajtë ëmbël dhe shpirtin plot dashuri, na fitoi shpejt zemrat dhe bëri që salla e bukur e bashkisë të këtij qyteti të ngjaj me një skenë të madhe. Si të lura, si të lura, më të pas. Atje kam u zo, tinta. Atje kam u zo, por nuk ka munguar këtu as kënga për shëndetëse e fëmijëve artistët të qytetit të ngrohtë të bregdetar. Në vizitat të tila, urimet e mirë së ardhjes i bëjnë të zotrit e shpis, përkatësisht drejtori i kulturës Adi Gura dhe ai personelit të bashkisë Durrës Lavdosh Beqiri. Unë i uroj të gjithë faktorët kulturorë që kanë arru për te trevave shqiptare të kenë sukses në veprimtarinë dy ditore në kuadër të vitit mbarkombëtar të Skënderbeut që do të zhvillohet në Kepin e Rodonit sot dhe nesër. Në këtë vit jubilar të Skënderbeut dhe jeni ju që tregoni më së miri rënjët e këtij populli dhe qëndrueshmërinë e popullit ton për të ruajtur traditat, vlerat, kudo që ndodhen dhe kudo që jetojnë. Ju uroj mirëseardhjen në qytetin ton të lashtë të Durrësit, suksese në aktivitetet e juaja, dhe impakti që ju do të lëni në këto aktivitete, pa dyshim që do të jetë shumë i madh. Parë kur thuhet që do vinë një grup arbëreshësh në qytetin tonë, do kenë aktivitete shumë të mëdha, impresioni vetëm me fjalë, sikur nuk të lë shumë përshtypje, po kur ju shikon juve që vini këtu me këto kostume kaq popullore, me të vërtetë ndjehemi mjaft të emocionuar. Buongiorno, buongiorno a tutti. Përshëndetjet nuk mungojnë as nga miqtë e një gjaku, miqtë të tanë arbëresh të cilët dëshirojnë zhvillimin e mëtejshëm të bashkëpunimit kulturor, si urat rëndësishme për të mbajtur gjallë gjunë, traditat dhe dashurin. Imi ma ulezrën e jonë që erdën e tanë evra sa shumë vjetë pas, e ne nani erdëm këtu gjallë talandishat që turnon ta derën saj, nga vjet venjën ta derën saj, pse këshu gjithë rimi më fortë. Nëse nuk i një rënjët e tua, theksojnë ata, jesi një pemë pa frute. Ne sodhen në këtë pranverë, nga arbëria, dalën dyshet e para, le të ndërtojnë folezat edhe këtu në vendin am, e të vini dhe ju andej ku rënjët janë të thella dhe gjaku arbëresh blon. Një atmosferë festive, ku grupet arbëreshe së bashku me ato të qytetit mikpritës, krijuar një pamje që çdo piktor do e kishte zili dhe ëndër të panelit të tij. E këto kostume të bukura, mbështetur në kostumet arbëreshe të ruajtura në syndyqin e ëndrave të banorëve të këtyre komunave, rivin këtë herë nga duararta shqiptare Mirela Naomi, nuse tek arbëreshët, e që si shprehet ndihet mes tyre si në një familje të madhe, duke u përpjekur të përcjellë gjunë shqipe sa më afër dëshirës arbëreshëve, që nuk mungon kurrë ndër ta. Na jemi një grup arbëresh që kemi një ardhur nga Kalabria, kemi grupin këtu Shqiponjat, kemi grupin këtu lartë që janë Birte Fërmosës, grupis di San Marzano, di Taranto. Këtë vekjë dhe i bujnë. E si, më falni, jemi këtu në këtë ambient
të bukur shumë që kemi organizuar sa të bëmi festën e Skënderbeut, ajo tani. Nuk kam fjalë se t'jau përshkruaj tani, pse ndjem dhe me emocione shumë se kam ardhur tek vendi im. Pse unë jam shqiptare, pero e kam dhe gjaku në Arbresh. Pse kam dhe vajzën, kam burin Arbresh. E këta këtu janë gjithë familja ime tani, edhe pse jam shqiptare, po unë kam dhe gjaku me këta, jemi gjithë motra e vlezër. Me këta aktivitetin që po bëjmë tani, duam që ta zgjerojmë, të lidhim sa më shumë Shqiprin me Arbërin. Bëjmë që të mos harrojmë gjuhën tonë, mos harrojmë kulturën tonë që kemi na, si Arbresh e si Shqiptar, gjaku jonë mos të prishet, gjaku jonë mos të humbet. Se na po e mbami, kemi 500 vjetë që po i mbami këto tradita, kemi që mbajmë gjuhën, që mbajmë kostumet, që mbajmë këngët, valet, vjershat tona që kemi. I sjedhemi gjithmonë kur janë lokacionet, i sjedhemi gjithmonë bëmi në çdo fshat, organizojmë gjithmonë festa, organizojmë anche il festival delle canzone, organizojmë edhe festival dei costumi. Është pak e vështirë që të mund t'i humbi. Na më shumë kemi sa thjesht t'i rrisim këta dhe fëmijëve tonë t'ja mësojmë. Sa të mbami gjuhën e sa të mbami kostumi nostri. Pse na i kemi me kostumi koni, si thuet, me shumë valori, si thuet valori, shqip, me vlera. Gjuhën, no e mësojmë fëmive që kur lindin i flasmin, për shumë në shpi, na i flasmi Arbresh. Të shkollot flasin në veç e flasin italiano. Pro, brënda të fshatra, të kështu përdormi la lingua arbreshe. Por, edhe vashësat e bukur arbreshe, me shumë dëshirë përpiqen të flasin e gjunet parve të tyre. U jam Angela Jusi, presidentit e grupi Shqiponjat Kashon Sofia. Më vjen kjekë, por unë fjasë Shqipë, më mirë si fletë Maria Teresa. U do të vetë faleminderit shumë jitëve, jitë Shqiponjat. Mirëdita gjithve, unë nuk flasë shumë mirë Shqipë, gjithashtu përzej arbërishtë dhe Shqipën. Grupi folkloristik Shqiponjat u le 24 vjeç më parë. E na jemi shumë kënaqë sa të bëmi pjesë e këtij grupi. Vuxha ime nuk është vuxha e autoriteteve apo vuxha e gjendje të madha. Vuxha ime është vuxha e vajzëve, e djalit, ata më të vogël e katundit, sepse edhe na kemi të zomra këtë kulturë. Është vështirë tani sa të flash, sa të dëgjo të katundet tanë kjo gjuhë. Por ne është një pjesë e zomrës. E kemi të zomra, kitë kulturë që nuk më të vëdesë. është një pjesë e një kongë të katundi jonë që sot gjuhë arbresh është e vëdesë. E na, për shkatë të shlomi një vjeshë. Faleminderit. Ma arbresh di San Marzano? Arbresh ka që Marzani? E që këta po, sot në ishte një ditë e mirë, edhe bjeshi, që në ishte radëshi, që kërinjam më shumë, ne huami indarë, bukurë, mirë, që të duham me të huami, indarë, sot shumë indarë, bukurë, shumë bukurë, mirë, shumë mirë, jo shumë mirë, shumë mirë, ne fami shumë mirë, jo shumë mirë. Shumë mirë. Di fjallë, faleminderit Duraco, se sotë, shumë me zëmbrë. Italiano. No, siamo molto contenti di essere qui. Jemi shumë të kënaqur që jemi këtu, pikërisht për të konfirmuar lidhjen midis arbëreshërve të Shqipërisë së Vjetër me shqiptarët e rinj sot. Shpresojmë
që gjithçka të shkojë mirë. Na vjen keq që me ne nuk janë administratorët tanë, por më mirë kështu. Sigurisht, do kalojmë një ditë të bukur. Ju falenderoj akoma. Faleminderit. Ringraziamo ancora, faleminderit. Ringrazio a nome di tutte le comunità Arbresh d'Italia. Quindi faleminderit Zote. Angela, u vindate hora qefti. Angela, vindate hora qefti. E këngë ti sembra këndojta që kur ishe e vogël. Me mëmën që kushoj Arbresh e këndoj ti sembra Arbresh. Te skoga, te gjithë ganëshit, ndinja shumë vjetë te skoga me kreaturat e quindi mbësoj të gjithve Arbreshin e këngë të Arbresh. Poezi, teatr, bërëm semba këto mbashat, bërëa semba këto. Dhe i këndoni shumë, shumë bukur. Jam edhe, e quindi jam shumë kundent këtë gjendami këto, bashmesin kunione të horsë, e quindi jam shumë kundent. E anzi augurom ke më pasë, bimi sembra më shtrënguar, më prëzë. Foto të paruara. Të gjithë bashkë në Durako, si e quajnë ata, çaste që do na shoqërojnë gjatë. Ne nuk jemi këtu mysafir, ne jemi në tokën tonë am. E ndërsa ta bizetojnë me ne, kënga e bukur shqipe në qendrën e qytetit, ka afruar dhe banorët e Durrësit, shumë prej të cilëve dëshirojnë të bëjnë foto me Arbëreshët. Një ndalesë në një nga lokalet e bukur përgjatë Kepit të Rodonit, një pikë shlodhje dhe relaksi pas orëve të gjata të udhëtimit, por dhe emocione të pranishme për gjithë secilin. Shumë prej tyre binin për herë të parë dhe megjithse koha nuk u tregua aq mikpritëse me ta, çdo gjë rodhi bukur dhe qet. Një drek aty në një mjedis të ngrohtë ku sigurisht kryefjala ishte mbresat dhe përshtypjet e para për Shqipërinë. Ana Shqipni, presidente e shoqatës MAT dhe organizatore e këtij eventi mbreslanës të shprehej. Pa shumë entuziazëm në sytë e kalabrezve, të puljezve, këngë, flisin shqip edhe fëmijët e vegjël. Po, gjitha ato persona që janë këtu flasin shqip. Flasin gjuhën arbëreshe, të cilët kanë kaluar 550 vjet nga vdekja Skënderbeut, po gjuha ka ngelur. Dhe ky është edhe një nga arsyet që na bashkon sot në këtë fest. Gjuha që nuk e kemi harruar. Kudo që jetojnë shqiptarët sot, Kosova, Amerikë, në Itali, flasim gjithë të njëjtën gjuhë.
Pas një ultimi dhe qëndrimi disa orë në kryeqytetin shqiptar, ata sërish u kthyen në ambientin e ngrohtë ku së bashku kthehen dhe me grupin Shokta të Kosovës, nuk kanë rreshtur këngët dhe ballet tek të cilat gjejnë shumë gjashmëri dhe shumë gjëra të përbashkëta, një tablo gëzimi, sy që shkëlqejnë, por dhe artistë amatorë që ndjekin apat e valltarëve të shoqatave, një mbrëmje gëzimi e përbashkët, ku kryefjala mbetet malli dhe dashuria e zemrës. Jo pak mresa, afroi dhe dita e dytë e qëndrimit të grupit Arbresh tek Kepi Rodonit, që u kthye në një skenë të bukur të natyrës, ku vallja dhe kënga vazhdoi gjatë. Nuk ishte rastësishme përzgjedhja e këtij vendi për ta, jo vetëm pamja magjike që të shlodhe kënaqësirin, me kodra dhe pyje të vegjël përreth, ndetin e kaltër përgjatë tyre, por dhe historia që afron ky vend dhe gjurmët e lashta të saj që mund t'i prekësh nga do. Ja, Kalaja e Rodonit, ndërtuar nga Skënderbeu në vitet 1451-1452, për sigurimin e një dalje komunikimi në Bregdet, në rast lufte kundër turqëve, kur akuza do të vinte në shërbim limanet dhe flotën e saj. Pranë kështjellës së kepit të Rodonit, me muret mbrojtëse nga një kepi bregut në tjetrin, kanë qenë katër manastire, Shën Anastasia, Shën Kolli, Shën Maria dhe Shën Don. Ndërtuar nga specialistë në shekullin e 14-15, kisha e Shën Don e restauruar nga fundi viteve 90, ka qenë dhe ndalesa e mamicës, motrës së Skënderbeut, për bitë me radhë. Ndaj ky vend, më shumë se kur afon arbëreshët të cilët në skenën e improvisuar të natyrës shpalosën bukur një ditë feste në përkujtim të prisit të madh, Skënderbeut, që i shpalosi botës mbar, mesazhin se dhe një grush njerëzish për te miteve spontane mund të përballojnë edhe tiranitë më të egra. Për disa oresht, o shëtiu nga valet ky vend i shenjtë të trimash, 10 rapoto, aty në vendin e Skënderbeut prisit të madh, kujtime pa fund. Sponsorizuar nga Mirela Noemi Piero Palumo, një plak në përkujtim të kësaj dite dhe erojt legendar me mbishkrimin. Në kujtim të Gjergj Kastriotit Skënderbekut, në 550 vjetorin e vdekjes, në përmjet figurës së ti si trimi math e burin deruar, që ruajti mirat dheun dhe besimin ton. I thëritur atleti Krishtit, mbajmë të gjallë dhe me kryelart gjuhën ton dhe rënjë tona. Kepi Rodonit, 6 maj 2018, një plak që mban embrat e komunave të arbëreshve. Ky vend, e kjo ditë është përzjedhur për të kujtuar dhe festuar edhe ditën e lindjes 613 vjetë më parë të erojt komtar, mbretit të shqiptarve, erojt të pavdekshëm, ndaj ata në këtë ditë urojnë. Mbekuar dita që lindi Gjergj Kastrioti i Madh, një fest e trashëguar në shekuj brez pas brezi, është nderi ynë, historia jonë, ndonë se kemi lindur në vende të tjera, në deje tona, rrjedh gjaku kuqezi, kemi të njëjtën histori, jemi vlezër të një gjaku, gjaku ynë që nuk shuhet, shpirti i arbrit nuk vdes kurrë. Një derë ngroht, njerës që i ndjen të afërt, sikur i ke njohur prej kohësh, kjo është njësia jonë të thonë ata. Dhe gëzimi vazhdon gjatë. Por koha kalon shpejt. Ata do rikthehen në tokën e tyre, në tokën që strehoi dhe u bë dhe u i dytë për të parët e tyre, por me vete duke marrë shumë kujtime, mbresa dhe shaste të parushme. E gëzimin e zemrën plot, ata e shpalosin edhe në kufirin e ndarjes, por a ka ndarje edhe kufi zemra?
Ndaj kënga dhe valja i shoqëron gjatë, duan që ditat mos ketë fund dhe festa të vazhdoj, e ndërsa largohen, pas kanë nën valjen e bukur dhe fustanellat shumë gjyrshe, gëzimin e këngën, dashurin dhe premtimin se asgjë dhe askush nuk mund të na ndaj. Breza do vazhdojnë të përcjellin që në djep të fëmijëve të tyre ninullat e bukura të Shqipes, dhe gjua do vazhdoj, dashuria do t'jetë gjithmonë në zemër për arbërinë e tyre. Ishte bukur takimi me ta, por më e bukur ishte fjala dhe besa e tyre. Jemi të një gjaku, i një gjaku ynë që nuk shuhet. Se da brilla chi si merda a sta vita che stia unini ni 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 unini ni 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 ni